الله عز وجل ثرات اذا ثاد يا ايها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الله عز وجل نكت ايات نكثرت او يوشكني بسور يا او يوشنكني بسور يا او يوشكني مشتروار منافقت يا الله يثرت جيد يا ايها الناس او يو نيرز a kjo thirrje kanë dhe përfshin, kjo thirrje i përfshin gjithë, Allahu ju drejtohet gjithve, o ju njerëz, u'budu rabbekum, adhurojeni Zotin tuaj, dhe kjo është qëllimi pse njeriu ka ardhë në këtë dunja, ne gjithë, pse kemi ardhë në këtë dunja, a se cili, varsisht për çka e shfrytëzon jetën e ti, dikush ka ardhë në dunja, dhe nuk e di qëllimin e vetë, dikush ka ardhë në dunja dhe, kulmi i qëllimit të ati gjatë gjithë jetës është që të hanë, të pinë, dëfrehet, të ketë shtëpi, të ketë familje, ti banë gjitha qefe dhe një ditë dëvdes. Dhe kjo është qëllim i ultë që njeri u ka mundësit arrinë deri në nivelin e kafshëve. Allah në rujtë. Pse nuk bëhet ma dalim? Shumë për njerëzve, miliona, miliarda njerëz, vine dhe shkojnë, lindin dhe vdesin, jetojnë dhe varosen dhe nuk e kuptojnë qëllimin. Dhe kjo është fatkeqësi e madhe dhe keni pa rastin e një ankete që njerëz e bëjnë rrugë në për Evropë dhe ju bëjnë pyetje njerëzve si kur të të ndodhë ty, je duke flejnë, je në shtratin tanë në gjumë dhe qohësh prej gjumi. Në momentin që i hapë syt e sheve të veten, krejt dikun tjetër. A kera me flejnë ku? Në shpitande, kur qosh prej gjumi, del gjumi, ti në një shtet tjetër, qka kishe thonë? Qfar pytje kishe bo? Gjithë përgjigjen, se cili përgjigjet në të formën e ti, po se cili thotë, kisha bo pytje, ku shumë soli këtu? Ku shumë ka pru këtu? Pytje e dytë, pse më kam pru këtu? Këtë pytje kishe bo se cili, edhe neve, kur të shosh vetë vetën, ti qosh prej gjumi, qka u bo vla, ka dola unë këtu, ku shumë pru mu? A, valla filani, pse? A, këtë pytje këshim bo se cili? Ju bëjmë pytje dhe kjo është një prej pytjeve shumë të rëndësishme. A, ke bo këtë pytje vetë vetës për ardhjen tanë dhe ndunja? A, me dalti në një vend tjetër prej gjumit i bank të pytje. A, ke bo njëhen njëtë pytje? Ku shumë ka pru mu në këtë dunja? A, prej nga erdha unë? A, lejleku? Ku shëtë solin dunja? Allahu Azza wa Jall, në regull, pse? A kjo është pyetja që duhet më apo se cili vetë vetës? Pse? Pse kemi anë në këtë dunja? Allahu në ajeti tjetër thotë: "Wa ma khalaqtu al-jinna wal-insa illa li'budun." Nuk i kam kriju njerëzit dhe nuk i kam kriju xhinët për asgjë tjetër përveç se të më adhurojnë. Njeriu është kriju me i boj i badet Allahut Azza wa Jall. Dikush mundet me thonë, pa ma, duhet me punu, duhet me fitu, duhet me jetu, duhet me ushqy, duhet me mbajt familjen, duhet. Allah në jetin tjetër ja ujep përgjigjen gjithve. Ma uridu minhum mir rizq. Wa ma uridu en ju të imun. Thotë Allah, une nuk kërkoj prej atyre rizq. Dhe nuk kërkoj prej atyre ushqim. Inna Allahe hua razak. Nga sa Allah është ai i cili do t'jep ty rizq. Mirë e që unë e po bëj ibadet prej nga me hangër. Edhe puna jo të bëhet ibadet kur? Kur ti e nën kufit Allah të zëvëgjel. Kur ti punon, ama dhe falesh. Ama dhe agjeron. E kështu me ratë. Edhe vetë puna bëhet ibadet. Edhe ai fitimi është ibadet. Edhe ai ushqimi bëhet ibadet. Edhe ai gjumi bëhet ibadet kur? Kur ne jetëm në kufit Allah, Allah thot, ja e juhen nasu ubudu rabbekum, o ju njerëz, adhurojeni Zotin tuaj, e ledhi khalakakum, atë i cili ju krye juve. Allah ju drejtojt edhe ju muslimanve, të cilët adhurojnë dikan tjetër.